Po si pas teje, mendojnë që ka hakmarje politike negostivare? Për fat të keq, aktualisht ka. Ka hakmarje? Një pjesë të punësuarve të komunës Gostivarit tashë disa vite me radh janë të diferencuar në ndërmarrjen publike komunalec, vetëm për shkak të bindjeve të tyre politike. Janë të diferencuar, janë të zhvendosur, të larguar nga komuna e Gostivarit në hapësirat e ndërmarrjes, vetëm për shkak të përkatësisë të tyre dhe bindjeve politike të cilat i kanë. Tashë disa vite me radh, ata janë njerëz profesionist, janë njerëz të cilët kanë përvoj pune brenda institucionit të komunës, janë njerëz të cilët kanë dhënë kontribut një kohë të gjatë në komunën e Gostivarit dhe sot për fat të keq ndodhen atje.